Letra e par e Pietrit. Capítulo e par. Unë Pietri, apostulli Jezu Krishtit, po ju shkruaj juve që jetoni në vetë huaj, të shpërndar në Përpont, Galati, Kapadoki, Azi dhe Bitini, që jeni zgjedhur si pas qëllimit të Perëndisë dhe jeni shenjtëruar nga Shpirti i Shenjtë për t'ju bindur Jezu Krishtit dhe për t'u pastruar me gjakun e tij, hiri dhe paqja ushtoftë ndër ju. Bekuar qoftë Perëndia dhe Ati i Zotit ton Jezu Krisht, që na rilindi nga mëshira e tij e madhe, nëpërmjet ngjalljes Jezu Krishtit prej të vdekurve, që të kemi shpresën e gjallë dhe trashëgimin e paprishshëm, të panjollë dhe të pavyshkur, që është ruajtur në qiej për ju. Ju jeni ruajtur nga fuqia e Perëndisë nëpërmjet besimit, për shpëtimin që është gati të zbulohet në kohët e fundit. Gëzohuni për këtë, edhe nëse do duhet të hidhëroheni për pak kohë nga tundime të ndryshme. Kështu sprova e besimit tuaj që është më i çmueshëm se ari që prishet, ndonse provohet me zjarr, të jetë për lëvdimin, lavdin dhe nderin tuaj kur të shfaqet Jezu Krishti. Ju e doni atë, me gjithë se nuk e keni parë dhe besoni në të, me gjithë se tani nuk e shihni. Prandaj ju gëzoni me një haret të papërmbajtshme, që nuk mund të shprehet me fjalë, sepse po fitoni qëllimin e besimit, shpëtimin e shpirtrave. Këtë shpëtim kërkuan profetët dhe për të kanë hulumtuar. Ata profetizuan për hirin që ju është dhënë juve dhe u përpoqën të gjenin kohën dhe rrethanat që shpirti i Krishtit brenda tyre u paralajmëronte për vuajtjet e Krishtit dhe për lavdin që do të vinte më pas. Profetëve ju zbulua se ato që thoshin nuk ishin për ata vetë, po për ju. Pikërisht këto gjëra ju i keni dëgjuar tashmë nëpërmjet atyre që ju shpallën ungjillin në shpirtin e shenjtë të dërguar prej qiellit. Këto do të donin t'i shihnin edhe ëngjëjt. Prandaj bëuni gati shpirtërisht. Rini zgjuar dhe shpresoni plotësisht në hirin që do t'ju jepet kur të shfaqet Jezu Krishti. Si bi të bindur, mos jetoni si pas dëshirave të mëparshme që i kishit kur ishit në padije. Përkundrazi, gjithë sjellja juaj tjetë shenjtë, si kurse është i shenjtë edhe ai që ju thiri. Sepse shkrimi shenjtë thotë, jini të shenjtë, se unë jam i shenjtë. Nëse e quani atë Perëndin që gjykon gjithë se cilin si pas veprave, pa mbajtur anë, atëre kalojni shtektimin tuaj mbi tokë me truajtje ndaj Perëndisë. Ju e dini se nuk u shpenguat nga jeta e kotë që trashëguat prej etërve tuaj me gjëra që prishen, si që janë argjëndi apo ari, por me gjakun e çmuar të Krishtit, qëngjit të patëmetë dhe të panjollë. Flijimi i Krishtit ishte caktuar nga Perëndia që përpara se të krijojë bota, po për ju u shfaq në këto kohët e fundit. Nëpërmjet tij, ju besoni në Perëndin që ngjalli atë prej të vdekurve dhe i dha lavdi. Kështu besimi dhe shpresa juaj janë në Perëndin. Tani që ju i keni pastruar shpirtrat duke ju bindur së vërtetës dhe i keni dashur sinqerisht vëllezrit, ta doni njëri tjetrin me gjithë shpirt e me zemër të pastër. Ju nuk keni rilindur nga fara që prishet, por nga fara që nuk prishet, nga fjala e Perëndisë së gjallë dhe të amshuar. Sepse thuhet, çdo njeri është si bari, dhe gjithë lavdia e tij është si lulja e barit. Bari u tha, dhe lulja u vyshk, ndërsa fjala e Zotit mbetet në amshim. Kjo fjalë është ungjilli që ju është shpallur juve. Kapitulli i dytë. Hidhni te çdo lloj ligësie dhe çdo lloj mashtrimi, hipokrizie, smire apo përgojimi. Dëshironi qumshtin e pastër shpirtëror si foshnja të sapo lindura që të rriteni drejt shpëtimit. Ju e keni shijuar se Zoti është i mirë.
Afroni tek ai që është guri i gjallë, i cili u hodh poshtë nga njerëzit, por u zgjodh dhe u çmua nga Perëndia. Edhe ju si gur të gjallë ndërtoni shtëpinë shpirtërore, ku do të shërbeni si priftëri e shenjtë, duke kushtuar flijime shpirtërore që i pëlqejnë Perëndisë nëpërmjet Jezu Krishtit. Sepse shkrimi i shenjtë të thotë: Unë zgjodha një gur të çmuar dhe e vura në Sion si gurin e qoshes. Kush beson në të nuk do të turprohet. Për ju që besoni, ky gur është i çmushëm. Ndërsa për ata që nuk besojnë, guri që ndërtuesit e hodhën tej u bë guri qoshes, guri që i pengon dhe shkëmbi që i rrëzon. Ata që pengohen nuk i binden fjalës, dhe për këtë janë caktuar. Ndërsa ju jeni fisi zgjedhur, priftëri mbretërore, kombi shenjtë, popull që Perëndia zgjodhi për të shpallur veprat e tij madhështore. Ai ju thiri nga errësira në dritën e tij të mrekullueshme. Ju që dikur nuk ishit popull, tani jeni popull i Perëndisë. Ju që ishit të përjashtuar nga mëshira, tani u mëshiruat. Fort të dashur, meqense jeni shtektar dhe të përkohshëm, ju lutem të hiqni dorë nga kënaqësitë trupore që luftojnë kundër shpirtit. Sjellja juaj ndër paganët jetë mirë. Kështu edhe nëse ata ju përflasin si keqbërës, kur të shohin veprat tuaja të mira, do të përlëvdojnë Perëndin në ditën e ardhjes së tij. Nënshtrojuni çdo pushteti njerëzor për hir të Zotit. Qoftë mbretit, si sundimtarit më të lartë, qoftë qeveritarve, si të dërguar nga Perëndia për të ndëshkuar keqbërësit dhe për të lavdëruar ata që bëjnë të mirën. Vullneti Perëndisë është që duke bërë të mirën, t'ja mbyllni gojën padituris se njerëzve të pament. Silluni si njerëz të lirë dhe mos e përdorni lirinë si mbules të veprave të këqija, por jetoni si shërbëtor të Perëndisë. Nderojni të gjithë, duajni vëllezërit në besim, druani Perëndin, nderoni mbretin. Ju shërbëtor, nënshtrojuni plot druajtje zotërinjve tuaj, jo vetëm atyre që janë të mirë dhe zemër butë, por edhe të mbrapshtëve. Sepse është hirë për njeriun që duron mundimet kur vuan padrejtësisht, për shkak se kanë ndërgjegjen si pas Perëndisë. Çfarë vlere ka nëse duroni mundimet kur keni bërë faj? Por nëse duroni vuajtjet kur keni bërë të mirën, kjo është hirë para Perëndisë. Për këtë jeni thirrur, sepse edhe Krishti vuajti për ju. Ai ju la shembullin që të ndiqni edhe ju gjurmët e tij. Ai nuk bëri asnjë mëkat, dhe në gojën e tij nuk u gjet asnjë mashtrim. Kur poshtroi, ai nuk poshtronte, dhe kur vuante nuk kërcënonte, por ja la veten në dorë Perëndisë që gjykon me drejtësi. Ai i mori mëkatet tona në trupin e vet mbi kryq, që ne të vdesim ndaj mëkatit dhe të jetojmë me drejtësi. Ju u shëruat nga plagët e tij. Ju ishit si dele të humbura, por tani u kthyet te bariu dhe ruajtësi i shpirtrave tuaj. Kapitulli 3. Edhe ju, gra, nënshtrojuni burrave tuaj. Kështu edhe nëse disa nuk i binden fjalës së Perëndisë, do të fitohen nga sjellja e grave të tyre pa ndihmën e fjalëve, kur të shohin sjelljen tuaj të pastër dhe me respekt. Stolia juaj të mos jetë nga ana jashtme, flokët gërsheta, stolisja me ara apo veshja e rrobave të shtrenjta, por të jetë njeriu i brendshëm me zemër të pastër dhe me shpirt të butë e të qetë. Këto nuk prishen dhe janë shumë të çmueshme në sytë e Perëndisë. Sepse kështu stoliseshin dikur edhe gratë e shenjta që shpresonin në Perëndin. Ju nënshtroheshin burrave, sikurse edhe Sara i bindej Abrahamit dhe i quan te im Zot. Edhe ju jeni bija të saj, nëse bëni të mirën dhe nuk keni frikë nga asgjë. Po ashtu edhe ju burra, jetoni me gratë tuaja duke pasur parasysh se ato janë më të dobta. Nderojeni, sepse edhe ato do të trashëgojnë bashkë me ju hirin e jetës,
në mënyrë që asgjë të mos pengoj lutjet tuaja. Së fundi, jini të gjithë të një mendje të dhëmshur, plot dashuri vëllazërore, të mëshirshëm dhe të përulur. Mos e ktheni të keqen me të keqe dhe as poshtërimin me poshtërim. Përkundrazi, bekoni, sepse u thirrët pikërisht për të trashëguar bekimin. Shkrimi i shenjtë të thotë: kush e do jetën dhe dëshiron të shohë ditë të mira, le ta ruaj gjuhën nga e keqja dhe buzët e tij të mos thonë gënjeshtra. Le të largohet nga e keqja dhe le të bëjë të mirën. Le të kërkojë paqen dhe le të rendë pas saj. Sepse sytë e Zotit janë mbi të drejtët dhe veshët e tij dëgjojnë lutjet e tyre, por ai u kundërvihet atyre që bëjnë në keq. E kush do t'ju bëjë keq nëse jepeni me zell pas së mirës? Por edhe nëse vuani për hir të drejtësisë, lum ju. Mos kini frikë nga kërcënimet e tyre dhe mos u tronditni. Nderoni në zemrat tuaja Zotin Krisht dhe jini gjithmonë gati për t'ju përgjigjur atyre që kërkojnë arsyen e shpresës që është në ju. Por bëjeni këtë me butësi, me druajtje ndaj Perëndisë dhe me ndërgjegje të pastër, në mënyrë që ata që flasin keq për jetën tuaj si besimtar në Krishtin të turpërohen për shpifjet. Është më mirë të vuani duke bërë të mirën nëse ky është vullneti i Perëndisë, sesa duke bërë të keqen. Sepse edhe Krishti vuajti një herë për gjithmonë për mëkatet tona, ai i drejti për të padrejtët, për t'ju çuar te Perëndia. Ai vdiq me trup, por shpirti i shenjtë ngjalli. Me anë të shpirtit, ai shkoi dhe u predikoi edhe shpirtrave që ishin në burg, të cilët nuk ju bindën Perëndisë kur ai priste me durim gjatë ditëve kur Noeu ndërtonte arkën. Në të hynë pak njerëz, vetëm 8 shpirtra, që shpëtuan nëpërmjet ujit. Ky uj është shëmbëllesa e sotme e pagëzimit që ju shpëton. Nuk ka të bëjë me pastrimin e papastërtive të trupit, por është një premtim që i bëhet me ndërgjegje të pastër Perëndisë. Pagëzimi ju shpëton nëpërmjet ngjalljes së Jezu Krishtit, i cili u ngjit në qiell dhe rri në të djathtët të Perëndisë, ku sundon mbi ëngjëjt, pushtetet dhe fuqitë qiellore. Kapitulli 4. Me qenë se Krishti vuajti në trup, atëre duhet që edhe ju të armatoseni me të njëjtën mendësi, sepse ai që vuan në trup pushon së mëkatuari. Që tani e tutje ta jetoni atë që ju kam mbetur nga jeta në trup, jo si pas kënaqësive njerëzore, por si pas vullnetit të Perëndisë. Mjaft kohë keni humbur duke jetuar si pas dëshirave të paganve, duke jetuar në fëlligështi, në kënaqësi, në dehje, në darka të shfrenuara, në të pira dhe në idhujtari të neveritshme. Tani atyre u duket çudi që ju nuk rendni më me ta në të njëjtin lum poshtërsish, dhe prandaj ju fyen. Ata do t'i japin llogari atij që është gati për të gjykuar të gjallët dhe të vdekurit. Për këtë arsye u ngjilli ju shpall edhe të vdekurve, që të gjykohen sipas njerëzve në trup dhe të jetojnë sipas Perëndisë në shpirt. Fundi i të gjitha gjërave është afër. Bëuni të urtë dhe rini zgjuar për lutje. Para së gjithash, të keni dashuri të madhe për njëri tjetrin, sepse dashuria mbulon shumë mëkate. Jini mikpritës për njëri tjetrin pa murmuritur. Secili prej jush, si kujdestar i mirë i dhuntive të ndryshme të Perëndisë, ta përdor dhuntin e tij për të shërbyer të tjerëve. Kush predikon, le të predikojë fjalët e Perëndisë, dhe kush shërben, le të shërbejë sipas fuqisë që i jep Perëndia. Që Perëndia të përlëvdohet në gjithçka nëpërmjet Jezu Krishtit, të cilit i përket lavdia dhe pushteti në shekuj të shekujve. Amen. Fort të dashur, mos u çuditni për sprovën e zjarrit nëpër të cilën po kaloni për të sprovuar, si të ishte diçka e jashtëzakonshme.
por gëzoni që jeni pjestar të vuajtjeve të Krishtit, që edhe kur të shfaqet lavdia e ti, të gëzoni dhe të ngazëlloheni. Lum ju, nëse ju tallin për shkak të emrit të Krishtit, sepse shpirti i lavdis dhe i perëndis prehet mbi ju. Askush nga ju të mos vuaj si vrasës, vjedhës, keqbërës, apo pse përzihet në punët e të tjerve. Nëse vuan si i krishter, të mos ketë turp, por të përlëvdoj Perëndin për këtë emër. Erdhi koha që të filloj gjykimi nga shtëpia e Perëndis. Nëse fillon së pari me ne, si do tjetë fundi atyre që nuk ju bindën ungjillit të Perëndis? Nëse i drejti shpëton me vështirësi, çdo të ndodhë me të pafeun dhe mëkatarin? Ata që vuajnë si pas vullnetit të Perëndis, le të bëjnë të mirën dhe le t'ja besojnë plotësisht shpirtin krijuesit besnik. Kapitulli 5. U lutem plegjve tuaj, unë që jam plak bashk me ta, si dëshmitari vuajtjeve të Krishtit dhe pjestari lavdis që do të shfaqet, ruajeni grigjën e Perëndisë që ju është besuar, dhe mbikëqyreni jo me detyrim, por vullnetarisht, si pas dëshirës së Perëndisë, as për përfitim, por me dëshirë. Mos u sillni si sundues mbi ata që ju janë besuar, por bëhuni shembull për grigjën, dhe kur të shfaqet kryebariu, do të merrni kurorën e lavdisë që nuk vyshket. Po ashtu edhe ju të rinj, nënshtrojuni të moshuarve. Të gjithë bashk, shërbeni njëri tjetrit me përulësi, sepse Perëndia u kundërvihet kryelartëve, ndërsa të përulurve u jep hir. Përuluni në dorën e fuqishme të Perëndisë, që ai t'ju lartësoj në kohën e duhur. Gjithë shqetësimet tuaja lërini në dorë të tij, dhe ai do të kujdeset për ju. Kini kujdes, e rini zgjuar. Kundërshtari juaj, djalli, sillet rrotull si luani e gërsuar, duke kërkuar këtë përpi. Kundërshtojeni, duke qëndruar të fortë në besim. Duhet ta dini se të njëjta vuajtje i heqin të gjithë vëllezrit tuaj në përbotë. Perëndia i çdo hiri, që ju thiri për lavdin e ti i ta mëshuar për mes Krishtit Jezu, pasi të vuani për pako, do t'ju përsos, do t'ju forcoj, do t'ju mbështes, dhe do t'ju vendos mbi themele të forta. A ti, i qoftë të pushteti në shekuj të shekujve. Amen. Në përmjet Silvanit, të cilin e çmoj si vëllajn tuaj besnik, ju shkrova shkurt për t'ju dyshmuar se ky është hiri i vërtet i Perëndisë. Ju bëj thirrje të qëndroni në këtë hir. Ju përshëndet kisha e Babilonisë, e zgjedhur si ju, dhe Marku, biri im. Përshëndetni njëri tjetrin me puthjen e dashurisë vëllazërore. Paqja qoftë me të gjithë ju që i përkisni Krishtit.